Naimi, që e tha Naimi për efekte elektorale, se Albin Kurti po del po thot, qyre na s'e votum, Listën Serbe e votum këta, e tash aty ju ka po hi frika. Po tash gjithë atëherë, gjithë... Prandaj, prandaj këtë 12 ditëshin s'e votojnë se në zgjedhjet lokale. Gjithë votës, më falë, a kanë gjithë Molla krymt, i krymt të gjitha mollat. Edhe ky Albini është i krymt, i ka krymt të gjithë. Mirë, secili e ka votën e vet, fuqia e votës është e njëjtë, fuqia e votës është e njëjtë. Nëse ky nuk po e bën, pse tjerët nuk po e bëjnë? Për të mirën e Kosovës. Unë e pajtona me Naimin atë që tha kanë rënë në ndikimin e... Edhe, edhe ndikimin e gjuhës, formës, se si atakohen në publik, pra një frike e tmerrshme e partive politike, ju kanë nënshtru komplet në gjuhës që përdor Lëvizja Vetëvendosje në rrjete sociale edhe edhe në media në përgjithësi, pra një frikë e e e e paparë e tyre këto partitë ahtisariane, paramendo siç po i quan ky, pra nuk votojnë diçka që është brenda Ahtisarit. Nga frika, nga përveç frikës edhe asaj nga... E po tash frikës s'do heq askush, mund të jetë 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 edhe çështje shantazhi, pse jo? Mund të jetë edhe çështje shantazhi, ata e dinë pse e qysh si tek, por mbi të gjitha është efekti elektoral, për shkak se janë zgjedhjet, janë zgjedhjet lokale edhe çdo vendim nuk po flasim për qeveri, paramendo nuk po flasim për qeveri. Armate zgjohet ndaj tyre në rrjetet sociale, prandaj rrezikojnë me humb komuna pas pas 12 tetorit ose pas balotazhit. Sepse edhe balotazhi mund të jetë problematik. Deri që atëherë do të vazhdoj ky. A mund t'i frikësohet të njëjtës? Sepse ka luftuar Listën Serbe duke u munduar të mos e certifikojë, a i frikësohet të njëjtës, se po ta votojnë Listën Serbe, njësoj armata e internetit do ta gjykojnë. Po nuk e Vetëvendosje. Nuk, asnjëherë nuk e ka ndryshu qëndrimin. Sepse nëse dikush etiketohet si anti-amerikan, pse nuk po i voton serbët, atëherë të gjithë nuk po i votojnë serbët, atëherë të gjithë qenkan anti-amerikan. Edhe pjesa tjetër që nuk po e voton një serb. Pjesa tjetër është e pakuptueshme sepse edhe ata kanë hyrë në vallën e kalkulimeve politike. Është shumë e thjeshtë. Asnjëri, asnjë votë nuk e kanë marrë të tjerët të Listës Serbe. Asnjë votë të vetme nuk e morën. As nga një krah, as nga tjetri. Atëherë të gjithë qenkan anti-amerikan. I gjithë Kuvendi i Kosovës. Jo, por çështja e anti-amerikanizmit le ta vlerësojnë të tjerët se se si mund kush mund të jetë ose kush mund të mos jetë. Absolutisht është përgjegjësi e partive politike me jap drejtim problemit edhe ngërçit në Kuvendin e Kosovës, qoftë partia e parë, qoftë parti tjera. Prandaj ato duhet të japin drejtim këtij ngërçi, nuk mund të vazhdohet kështu, por po duket pra që problemi është kryesisht tek zgjedhjet lokale dhe që ato janë problematika, sepse mas zgjedhjeve lokale kemi me pa koalicione PDK, LDK, VV, PDK, nëpër komuna, kanë mu thy këto, themi, çarje të mëdhaja, ose këto barikadime që janë kriju kohëve të fundit. Është, dhe, dhe edhe, edhe gjykata kushtetuese ju Por që problemi mund të jetë vetëm që mund, mund të vazhdohet deri në balotazh. Deri në balotazh mund të vazhdohet me këso skena edhe filma mbrenda Kuvendit të Kosovës. Dhe përgjegjësia, thoni, E partive politike, po e partive politike, mbi gjitha e partisë parë, mbi gjitha e partisë parë, por edhe partive tjera nuk nuk përjashtohen nga përgjegjësia, absolutisht. Krejt i bie ata janë zgjedhur. Po pse krejt parës? Po sepse edhe në çatë që po e përsërit. Ja, si bie. Në këtë rast nuk po votohet qeveria, zoti Smakiqi, nuk po votohet qeveria, po votohet gjykimi paraprak, se me hatin më kallë e kam. 145 është një pikë e gjykimit paraprak thotë, Partisë më të madhe fituese nuk i takon vetëm e drejta për ta propozuar kryetarin e Kuvendit, thotë, por është edhe detyrim për ta krijuar shumicën. E ka thënë në mënyrë të qartë. Po shumicën. Prandaj këta nuk krijojnë shumicë. Po Tani janë po për ta na janë shumicë. Që të kishte gjashtë kur nuk e konston Kuvendin. Kur të kishte 61. Që kishte 61 vota. Po po 61 vota. Po pa çka pas tentim me kriju shumicën bre, po ka pas. Aman veç pak, me pas pas 661 vota Albin Kurti, po e di që s'ka me bo kryeministër kurrë ma, e kish bo propozimin për kryetar, e kish bo propozimin në pako për dy nënkryetar, edhe e kish bo tani vetën kryeministër, por nuk i ka votat për qeveri, prandaj e ka bllokuar. Që që shkopin copa copa. Prandaj s'i ka 61 vota. I njëjti pasus. Përse e ka bllokuar është problemi personal i tij. I njëjti pasus për përgjegjësinë e partisë politike. Problemi është personal i Albin Kurtit që s'mund me bo kryeministër. Për që ata s'e konstituojnë Kuvendin. Po ta kontestoj, po ta kontestoj mënyrën që shpërshkruan. Po, jo, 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 mujnë mi bo, mujnë mi bo. Jo, se nuk i vjen radha pa, pa kalu të kjo. Gjykata kushtetuese. More le ta konstituojnë Kuvendin. Po s'ka Kosova problem, veç Albin Kurti është problem. 48 vota. Njëjtën përgjegjësi që e ka që kjo partia kryesore për me zgjedhë. Ta dëgjojmë Besnikun. Njëjtën përgjegjësi ja u përmend edhe subjekteve tjera politike tek pasusi për nënkryetarët. Po ti po sheh. Veç ato që po dalë. 145, 145 pikën. Apo jo apo çele, a mundesh mi çele? Po çele, unë po thom, po e sheh veç këtë pikë. Po sheh edhe pikët për në Aja është deciti veç për partinë fituese. Se po vetë mi moza pse veç ata janë përgjegjës. Si te shoferi, ai që vozit është përgjegjës. Jo, jo pasagjer në autobus. Ai që e ka vollonin është përgjegjës. Mi respektu rregullat e komunikacionit. Përse more ki marrë afër 400.000 vota qytetarëve, ki marrë me shti turshi, a me konstitu kuvendin, me formu qeveri. A ka një masë kritike, a ka një masë kritike që thot Kosova ka nevojë me pas një qeveri pa Kurtin dhe Vetëvendosjen. Okej, nëse është ky opinion, jo, pse Se, si, ba, jo, se, nuk ka bo kryt Vetëvendosje. Jo, jo, juve ju ka bo. Kryt Albin Kurti. Jo, po thoni pse s'e ka përgjegjësi. A bën me fol. Pse tjerë nuk bëhen bashkë me i dhonë zgjidhje? Pse tjerë nuk bëhen bashkë me i dhonë zgjidhje ngërçit? Jepja rastin Besnik pak ta dëgjojmë. Pak ka rëndësi se kush e bën qeverinë. Po pra, Një lider, falni mos. Po thoni po na prish me Amerikën, që s'ka rëndësi. Jo, Besnik, Besnik, jemi te Kuvendi një herë, le po. qeveria ka kohë. Po, po dhe mbrojte vëvën, po, të themi, e ki plotësu normën, s'ki nevojë, e ki kry, tash nga pak. E ki kry për sonte, ki konë nivel. Ti, ti, nivel. Ja, po, se s'po të me fol. A i ka kupton, ju ka bo kryt Albin VV. Ti sot i ka i ke marrë për na i projekt me fitu, pra. A, projekte kena na me shumicë. Jo, veç sot, sot i ka janë marrë. Jo, jo, na kena projekte me shumicë. Sot i ka janë marrë me qitë qëndrim që be marrë për me, për me mri te projekte tjera. Personale, o Besnik. Ja, be ne, ke plotësu normën. 700.000 euro nuk e di, na se të dikon. Na mujmë në një masë me kursy njoni tjetrin, po, jo, po vjen një pikë ku s'munesh me po kursy. Po s'munesh Besnik se tu ka bo kryt Albin VV nga tash. E ty çka tu ka bo? Nga tash. Çka tu ka bo? Për neve pikë rëndësi s'ka kush e ke marrë për, sot i ka i ke marrë për mu prezentu sa ma pro-amerikan për me marrë në projekt. 20. E mirë shumë. Mirë, e kaluam. Dhe përmen Amerikën, 20. A i veç me Amerikën më zgjodh po, Ja, me Amerikë, beton prishëm me Amerikë. Ja. A ja do ma shumë dollart, a e do për me Amerikën? Cilën e do ma shumë? E tash, po që kjo është ide? E po tash, e shumë personale bre. Po shumë personale se apo a e e ke mush normen, e ka thonë Vetëvendosja, e ka thonë kjo. Nëse ti më sulmon në brez, pritet njëjtin sen. Nuk është, nuk është po çështja as. Nuk është temë debati sonte. Jo, po pritet njëjtin sen. Po nuk është temë kush e don Amerikën. Edhe s'është e para. Jam, Besnik, çishtu e ka pas fillu. Dy, tre raste, të njëjtin sen e bën. Besnik, çishtu e pat fillu Isa Mustafa për OJQ në atë kohë, e ka vazhdu VV-ja, tash vazhdo ti. Edhe se me thonë, veç këta që marrin, ta zëmë fondacione, se donacione nga jashtë, kanë mendime të ngjashme. Se a i orientojnë Që unë mendoj, unë mendoj, Krejt të Fajtorin e mendoj njëjtë s'marr pare prej Edhe ai veke nuk e do Amerikën. Jo. Po e tu.